E sa u gëzova unë për përshemë, një fitoj ajo komunën, ajo shqiptarë atje. Po. Dhe bravi qoftë Albin Kurti që jam mbështetur. Po sigurisht. E se kuptoj se pse këtu është gruaja mirë ajo shumë. Nuk e njoh. Po pëlqeu shumë si lajm. Por të thënë idenin lart patriotik që ka. Se mbyllëm shumë Albinin e po të thotë. Ata themi dy fjalë më para se të fillojmë këtë. Albini ka fituar gjithë betejat me Rama. Fitoi. Jo, mbaroi Albini. Mbaroi, të lutem tani. Kemi ndërgjegje. Deri tani s'ka ftuar një betejë. Gjitha. Open Ballkan e fitoi. Asociacioni Oti Gjinis, se ti edhe teologë burr pa i. Ai ishte do ka shumë Albinin ai doli dhe kryesoi LGBT-t atje. Ai ishte edhe me LGBT-n atje në krye. Ma fal, nuk ka nevojë fare me pjesë. Në ndeset bërthamore ruse. Ti je teolog, më mbështet kryeministër që mbështet LGBT. Ma fal, stop. Pse kryeministri edhe shkon LGBT? Jo, jo, po. Na çuditë tani. Një sekond, Gjinis, lutem mos kish emisionin. Gjinis, ose dai titullin, prit. Në ndeset bërthamore ruse, ka mbyllur tashmë në brigjet e Amerikës, të gringove. Ndërkohë dhe gringot vet kanë lëshuar këtë Helena si e quheshin më vonë, Helena 2000 duket. Ka lëshuar disa Helena 2000 duket, po ishte lajmi që doli sot. Po. Ja këto janë disa nga imazhet që kemi gjetur për të ilustruar këtë fabull. Ja ku janë, e butona tregon atje, këta janë rusët që janë afruar në Kuba, janë në brigjet e Kubës, sepse dihet në Havana. Në portin në Havana. Po, në portin e Havanës. Janë në ndecë bërthamore apo jo, kulla? Me... Janë, jo vetëm që janë njëra nga... Vetëm një është në ndecë, më vetëm një. Jo, janë tre në ndecë, po vetëm njëra është generatës fundit dhe bërthamore. Do me thënë, Rusia ka filluar të ndërtoj, ka një plan për të ndërtuar nëndë në ndecë, nga cilat ka ndërtuar dhe i da një pes, që janë të generatës fundit, dhe këto janë nga to që janë edhe shumë të heshtura kur kalojnë në ndecë, sepse ka një teknologi të jashtëzakonshme, janë të parat në botë nga kjo pikpamje, përveç janë në ndecë bërthamore, janë edhe në ndecë të teknologjisë më të lartë të mundshme. Kanë filluar të ndërtohen kur ra Bashkimin Sovjetik, patë një periudhë që ndërprenë sepse Rusia ishte e dobët ekonomikisht, rifilluan të i bëjnë pas vite 2000 kur Rusia filloj të ngrije, dhe në vitin 2013-2014, Rusia shpalli hapur programin e rindërtimit të këtyre nëndese, të cilat janë të tipit post-tajfun, kanë qenë tajfun ato të më parshme, dhe këto janë të generatës të fundit dhe konsiderohen nga arma më moderne në botë në nëndese. Si e ka jemi kërë nëndese, fundit fatë, rëgjës fundit ruse, që ka këtë... Që ka testatën bërthamore? Kjo, emri nëndecës që kanë testatë bërthamore, mos e ditë e kanë, nëndecës që kanë nën temrat të ndryshëm. Kjo që uet Kazan... Ka shumë nëndecës bërthamore, më ka Britania, ka Franca, ka Amerika, ka fundë. Kjo janë... Kjo është nëndecëja e fundit ka dalë tanim prodhin. Pra kanë quar dhe është në kuadrë të një stërvitje. Shton gringot për të nëndecës? Ja, për shkigurë. Burimet që kamë nga NATO e vlerësojnë si një arma më e zhvilluar në botë, sot, nga pikpamja. Sigurisht, Amerikanët janë duke zhvilluar programin e tyre, kanë sekret dhe nuk e thonë. Qartë. Sepse dhe rusët dhe i momenti që e bënë, dhe i momenti që e dalë kjo një, nuk e thënë, sepse janë sekrete ushtaraket nivellet lartë. Si peshkaqeni madhë. Ato kanë mbritur në kuadrë të një stërvitje, pra është një, nuk është vetëm nëndecja, janë dhe dy nëndecje normale, jo bërthamore. Qartë. Janë dhe disa fregata... Dhe këto ka vetëm 3-4 ditë që kanë mbritur atje. Po, janë dhe disa fregata dhe disa destroyerë, dhe shkojnë në kuadrë të një stërvitje që përbën Rusia me Kubën, duke konsideruar që Kuba është aleati më i vjetër i saj në zonë, dhe nga ty do të shkojnë në Venezuela, ku do të kesh edhe stërvitjen me shtetin e Venezuelës, që gjithashtu një aleati Rusisë. Qëfar e bëndë veçantë këtë gjithë? E bëndë koha kur përndurë. Në atër e kontekstin të një. Pra, konteksti që në momentin që ne kemi një zhvillim dhe një përplasje gati ushtarake mes NATO-s dhe Rusisë në Evropë, kjo gjithë vendoset atje ku në vitet 60 për pak plasin lufta botërore, pikërish për shkaktarëmve bërthamore. Kur ishte Kennedy president? Kur ishte Kennedy president, dhe atëhere gjithmonë për shkakt të raketave bërthamore, kur u bë aji bloku... Dhe atëhere ishte risku shumë i lartë, është? Risku ishte shumë i lartë. Ka shëtuar për gjithë. Dhe atëhere marveshja ishte që Amerikanët tërhoqen raketat nga Turqia, raketat bërthamore, dhe rusët tërhoqen raketat e tyre bërthamore. Nga Kuba. Tani, kemi të pat deklaruar, por kemi rikëtimin e një situatë tjilë. Kjo është dhe arsyeja se Amerikanët, dhe kur ne dim që ka lëshuar një nëndecë Amerikanët, me siguri ka dhe nëndecë e tjera të
Po një ndërtesë amerikane ka hyrë në gjirin e Guantanamos, sepse Kuba është një ishull i ndar, dhe është pjesa ku janë akoma amerikanë. Kjo është pjesa që është baza ushtarake e Guantanamos, ku të kujtohet Guantanamo. Po. Kur çuan të burgosurit e famshëm atë, po, pra, është një bazë ushtarake dhe amerikanët kanë lëvizur në ndërtesën e tyre pikërisht këtu. Për të thënë që nëse për çdo lloj provokimi, pra pa deklaruar një martmushë, po për çdo lloj provokimi ne jemi këtu. Tani mesazhi kush ishte? Mesazhi është që rusët tonë, nëse ju do vazhdoni luftën, nëse keni dërmend vërtet të hyni, ne ju shkatrojmë nga këtu ku jemi, sepse jemi. Kjo është kërcënimi vetëm i Putinit zakonisht kulla. Në anën tjetër, ne kemi edhe një negociat që shkon në tavolin. Cila është? Ku qëndron Kina? Ishte një lajm dia që Kievi për të parë flet për një për kushtet e një negociate. E një negociate. Çfarë ishte ky lajm? Pra nesër është konferenca në Se G7-a u mblodh apo jo? Po, ishte dje G7-a në Nesër është konferenca në Zvicër. Në Zvicër, po. Nga Shqipëria shkon presidenti Begaj, janë edhe këta krerët e shteteve të tjera të tjera, por Rusia nuk është, nuk është as Rusia as Kina. Ti kulla nuk shkon nesër atje. Ato do jenë takime diplomatike të nivelit publik. Dhe në të njëjtën kohë kape, do jenë publike ato. Unë s'kam pse të bëj gjëra publike. Dhe në të njëjtën kohë, ka negociata në tavolinë ku është Arabia Saudite, Turqia dhe Kina për pjesën ruse, dhe në anën tjetër është SBA-ja, pra është NATO për pjesën ukrainase. Pati një propozim nga ana ruse të cilës Zelenski i thotë jo, pra duket qartë që në kohën që po ecet drejt një ashpërsimi të luftës, dhe ne kemi parë që javët e fundit kanë qenë të paktën deklaratave për luftë. Jo, po, javët e fundit kanë qenë gjithmonë edhe luftime në terren kanë qenë të larta. Mi, dako, po, ne ende s'kanë hyrë instruktorët e famshëm të Macronit. Se Macroni tani e zuri dhe hall tjetër. Nuk e dim se ç'do bëhet me Macronin, po kjo është tema tjetër. Ai hapi ti loj, po. Po, çështja është që tani jemi në kushtet që në një anë kërcënohet me luftë globale, botërore, sepse po flasim kontinentin amerikan. Qartë, qartë. Dhe në anën tjetër ka negociata ku kanë hyrë aktorë botërorë, pra që nuk janë më europian. Është Turqia. Po çfarë pritet me këto negociata tani në tavolinë? Çfarë pritet nga këto, fatikisht? Pritet në një gjë apo lololo kot? Pritet tentativa është që të bëhet një armë pushim. Rusia nuk bën armë pushim. Në qoftë se? Jo, Rusia nuk bën armë pushim, sepse Rusisi intereson që të vazhdojnë të rrinë lartë çmimet e tregjeve. A, dakord. Sepse Rusia ka fituar shumë para në të dy vite e gjysë luftë. Vërtet ka harxhuar, por ka fituar shumë, sepse lëndët e para kanë qenë gjitha në rritje. Kjo ka dobësuar ekonominë europiane, jo rastësisht ndikimi i këtyre tregjeve dhatë rezultate elektorale që dhanë në zgjedhjet europiane. Problemi është se në nëntor kemi zgjedhjet amerikane. Qartë. Dhe zgjedhjet amerikane tani janë tutto per tutto, thonë italianët, gjithçka për gjithçka, kupton? Dhe tani do ketë tentativë se s'bën, edhe tentativa në tavolinë që të ketë një armë pushim, në mënyrë që presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës të kartë politike shumë të nësishme të luaj në elektoratën e vetë, se pra ju është një president i majtë. Po Putinit do e japit dhuratë, po? Varet nga aleatët e Putinit, varet dhe nga pazarit që do e jepet në... Varet dhe qa do i lëshojt? Unë mendoj që s'do japi, unë mendoj që lufta vazhdo. Qartë. Por, në do shumë, nuk duhet me qenë skeptik. Ti tani nga kjo G7-a, dhe pasat do ka lujtë Iliaz edhe të Gjilishin, nga kjo G7-a që ndodhi dje par dje, që ishin në Romë, tam duke të përë, Romë, ku ishin? A këte afër barit, kanë qënë. A, ka qënë juhtë, si do t'i Italija. Në Pulja ishte, në Pulja. E, si keme të imazhë, zonë se thash, hajtë me tani se gjuna të ishin fut dhe ato e pat Bajdinin të shkretin sa herë që votuaj e prap i këte këte vine Meloni e krafe, më burë. Po sa gjuna më krafe Bajdinin e shkret, më burë. Gjindje ishte këte, se të zhvilloj eventi, a i rinde, rinde dhe dhjo dhe, oh, të nga nga tjetë kështu gjynamor, kolla gjynamor, burë. Po që eqe e njeri, po si nuk i ven keqë njerës dhe, më burë. Se pash. Nuk e pe vërtet? Jo. A ma në ledjo gjenë që i gjenë, po është bërë virale në rjetë, e patë dhe. Jo, se gjenë as ledjo, as ledjo nuk e gjenë dhëtë. Se? Po nuk e gjenë dhëtë. U, me gjithë se shmoment, jo. Dijo, o ti, po pëse më sëshën që e ka tërë gjithë ndërë? Po lese për shovin deshe njërë dhe të një. Ore, jeni me ne apo jo njërë? Jeni me Gjermanin. Letjo sa janë, 1-0. Gjermani e shënoj golën e dytë. O, bë 2-0. 3-0. O, bë 3-0. E tani do në shovin gjithë në tësh. Big up për Gjermanin!
ndërkohë mua vjen keq për Skocin. Populli lezetshëm janë. Më vjen keq për të bëkta mua që humbasin për të vegjëlit. Këtë disa se, historikisht. Çudi e madhe. Dakord. Ora më kjeni një herë. Ora është 21:57 minuta. Jeni me ne këtu në studio apo jeni me ndeshjen 13-0 Gjermani Skoci? Çoni mesazh në numrin e telefonit, le të do të nxjerrit tani 068 20 02 86. Çoni mesazh te ky numër, mos do të bini zilet kose, nuk e u hap njerëj vlla. Flieni mendjen. Vetëm mesazh në WhatsApp. Për të kuptuar sa jeni, deri tani ka mbi 600 mesazhim kanë ardhur këtu, që do thot ka një braktisje totale të futbollit. Unë kshu e shoh. Se ç'do brit me ne sonte që fillon play-off to ajo thuaje europiani, unë nuk e kuptoj fare. Unë vetë do isha andej. Se ç'bëni ju këtu, pa ka i problem futbolli vlla. Ne që kemi rregull, ja filluan prap zilet na vëllai. Janë po humbi lojtarët e Celticut. Celticut. Ah, sa bukur të mecës. Tani dua të di Iliaza, i cili gjithmonë kishte një jo se kishte kundërshtim me kullën argumente, se kulla është brillante argument dhe kundërshton të kollaj. Po Iliaza ka një teori komplet tjetër nga kjo që përfaqëson kulla dhe shumë njerëz si puna e kullës dhe si puna ime. Qasje. Qasje Iliaza thosh që Arjan mos u gënjeni kop, nuk ka luftë thot Iliaza. Se kësë ka thënë historikisht. Bashkohet. Tani na si konkret Iliaz, le të shoqëroj prapë ty me pamjet që shoqëroj kullën. Po. Me ndërsen. Dhe ti do më thuash vlla si politolog që je. Po, do ta them. Në syrin e politologut, çfarë qasje ke ti me gjithë këtë lololo të madhe që po bëhet? E kjo është një lëvizje si kundërpërgjigje e kujt? E takimit të G7-s që po bëjnë në Pulja. Sepse në atë takim do merre vendimi, a, nëse do përdoreshin armët e aleatëve, do t'i lejojë Ukrainës të përdornin armët. Qartë. Për të sulmuar Rusinë në vendet ruse apo jo, nuk e di, nuk e kam këtë. Kulla, mor ke vendim, s'dim gjë. Nga G7, mor ke vendim. Ishte një diskutim NATO-s si bie Rusisë. Ma gjeçi të lutem, nuk është. Jo, mor vendimin që do përdoren paret ruse për të dhënë. Ta ky vendim më. Po, për të dhënë kredi 50 miliard tjera Ukrainës, por 50 miliard për këtë luftë janë shumë pak. Dhe kjo ishte një lëvizje diplomatike. A. Dakor. Kjo lëvizje ushtarake thua ti ishte diplomatike. Po s'është lëvizje ushtarake, domethënë e kupton që të përdorësh. Po amerikan ka thënë që kanë përdorur tjera ruse. Po të përdorësh fjalën që ata do ta shkatrojnë nga aty, domethënë në brigjet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, më duket pak ekzagjeruar, ndërkohë që Rusia është rrethuar me vendet e NATO-s, e kupton apo jo? Kështu që është pak ndryshe. Rusia rrethuar me vendet e NATO-s. Si? Ku ka NATO nazi? Rusia është e gjitha nazi. Po mirë ato Poloni, Finlandë, Suedi, Shqipëria, ata dish ti në strategjinë. Në strategjinë bërthamore, Putini po e bën se është NATO i ka dhënë derat ti thua ku ka NATO aty. Po si do të thotë strategjinë? Le dëgjoj, dëgjoj më burr. Le dëgjoj. Po dëgjova i vetë nuk ata gjin bërthamore lufta bëhet paqësor, ka fare këtë. Lufta zyrtare, deklarata zyrtare Putinit, pse e sulmoi Ukrainën, është se NATO i ka vajtë dera. Dhe po të shkonte Ukraina te dera dhe në Europë dhe në Perëndim, ka disa që justifikojnë sulmin e Putin pikërisht për këtë gjë, sepse e quajnë të padrejtë që NATO i ka vajtë dera. Logjik, logjik. Dakor. Kështu që të thuash që kjo është një lëvizje për të thënë Amerikës se ne do shkatrojmë këtu në brigjet e tyre, domethënë afër. Kjo më duket, po më duket e domethënë. Po pse, pra pse prit para se të përgjigjesh. Ka potencial. Tani më dëgjoj tani se ne folëm për zhvillimet e fundit. Tani po t'jap një shifër. Shtetet Bashkuara të Amerikës harxhojnë 800 miliardë dollar në vit për ushtrinë. Rusia harxhon 70 miliardë. Dakor. 900 miliard. 900 ka vajtur. E kupton apo jo? Kështu që tani të flasim për zhvillimet, sigurisht Rusia është shumë e fuqishme ushtarakisht e tjera me radhë. I vetmi kërcënim që ka Rusia ndaj Perëndim dash bomba bërthamore, këtë kërcënim. Po duket gjë vogël. Sa jo më duket shumë më marr. Alfa, edhe një herë beta ajo. Sa herë që ndihet në rrezik, tak Putin del thotë ne kemi armë bërthamore. Këtë di vet. Po mirë, pra, atëre po ishte kaq e thjeshtë Ilias. Mund të më thuar pse nuk e zbrapsi Putinin nga Ukraina? Edhe një herë të lutem. Se nuk e zbrazin dot Putinin nga Ukraina, më thuaj pra. Po mirë, është orë zotëri edhe një herë. Kan futa se gjë, edhe një herë Ukraina si do. Jo, prit se. Edhe një herë. Kjo Iliaza është e bukur. Sepse kërcënimi bërthamor ekziston, ma atë bën ai. Atëre? Po nuk do më përfshi direkt. Po të lutem edhe një herë Oçani, të lutem. Kërcënimi bërthamor ekziston. Ekziston, po patjetër. Atëre? Po këtu nuk ka vetëm an bërthamor Rusia, mor, se ne po flasim sikur an bërthamor ka vetëm Rusia. Ka të gjithë. Dhe si kjo ndërtese me an bërthamore ka Britania, ka SBA, ka kjo s'ka SBA. Po një model tjetër, një model tjetër. Ka SBA dhe një model tjetër për këtë punë. Ndërtese që më shumë Rusia më e madhe. Rusia është fuqia më e madhe bërthamore. Po dakord, po dakord. Po që për këtë punë lufta e ftohtë na mëson që pikërisht armët bërthamore kanë ruajtur pasi. Po më unë dëgjova 30 minuta të flasi, po mirë, po rim, po dëgjoj. Jo, na duhet që mos mbi vendosim. Po çfarë them? Po un po flas, po unë dëgjova 20 minuta. Ashtu. Tani,
Sigurisht, Rusia ka 6000 testata nukleare, Amerika ka 4000 ca. 6900. 6900, okay. Por efekti tyre është njësoj. Mjafton të jesh 300 nga ato dhe bota shkrihet bëhet shkumë me një. Nuk është nevoja të kesh 6000 apo, kështu që bie dakord. Këtu, a pra, përcënimi i armëve bërthamore është ekuilibri nesh. Tani kjo është u gjykoj unë. Kjo është që lëvizje diplomatike për takimin e gështatës që u bën në Pulja për vendimarrjen e do përdornin armë apo jo të aleatëve që Ukraina të sulmonte Rusin. Kjo për këtë u bë, se ne harrojmë dhe një fakt, dakord, u fut kjo në ndecja. Po kjo në ndecja, se e përmendë dhe tik më përpara, u shoqërua gjatë gjithë kohës nga monitorua totalisht nga Poseidon 8-t amerikan, avion që janë kaça në ndecë, që gjuajnë në ndecë. Gjatë gjithë kohës, e kupton? Prandaj thashun që të thuash që të shkatrojë ata debrizhin. Shtetet Bashkuara Amerikë, domethënë superfund. Tam që do të shkatrojmë rrova. Po mirë, pra, tensioni është i lartë. Dakor, pra. Tensioni është i lartë themi ne. Tensioni është i lartë. Shumë i lartë mor tensioni. Po këtu nuk flitet, tu nuk flitet se kush mund kë, e kupton, se kjo është arsyetimi që unë e kam debat. Nuk ka logjik tu se kush mund këtë, se jo, po, nuk është kjo logjika. Ashtu, logjika është që çfarë do bëhet që të shmanget ky konflikt, e kupton? Këtë po mundohen të gjejnë dhe ndërkombëtarët dhe njerëzit e arsyeshëm. Po je i bindur pra që ndërkombëtarët duan ta shmangin konfliktin. Se, se po që përmundje e thash dhe njërun. Putini po sulmon Ukrainën se NATO ai ka vajtë dera. E këtë e kuptova. Po, pra, po janë sa gjëra se vajti një ndërtesë ruse në Kuba. Dakord, mo problemi është nuk është se ndodhi ndonjë. Është lajmi i gjithë botën, a? Po mirë, është po sigurisht është lajmi i parë, shumë i rëndësishëm. Patjetër që është shumë i rëndësishëm. Është për të krijuar frikë, Putini ka thënë. Unë mendoj këtë gjë. Putini ka thënë zotë. Unë mendoj këtë gjë që Putini, prit. Dhe këtu jam dakord me Kullën. Putini edhe disa shtete të tjera dhe vendimarrës të fuqishëm për momentin, po presin zgjedhjet në Amerikë dhe administratën e re, e cila pritet që të jetë Trumpi. Dhe nuk duan as Rusia, pa as dhe disa të krijojnë konflikte të tjera, sepse duan që kur të ulen në tavolinën e negociatave, mos të jetë situata në konflikt, po të jetë situata në një lloj ekuilibri. Dhe Putini këtë po mundon të bëjë, të krijojë një lloj ekuilibri me vendet e NATO-s deri në momentin që të vijë administrata e re dhe të ulen dhe të gjejë një negociatë. Gjykoj unë, ky është mendim. Para se të shkojë te kulla tani, dua të marrë me Dimitrin Elias dhe ta mbylli kulla dhe këtë episod, këtë pyetje. Putini para dy ditësh ka thënë, dy pika, ka danë në gjithë lajmet amerikane, ndërkombëtare, pra nuk është se është e konspiracion, ka thënë, ka bërë deklaratë publike kulla, nuk e di e ke para për jo. Edhe me Medvedevi dhe Putin. Po, Putini ka thënë, dy pika citoj Putinin, kujdesë, se më duke si kur, sa budalej mund të jeni, i thot Perëndimit, po. Sa budalej mund të jeni, keni kryuar idenë që Rusia do godasi NATO. Na, po pra. Prit. I jeni kaq budalej, sa kjo tavolina, i thot. Tavolina ku ishte urur atje. Në fakt në teksti prit, po mos i lasa jam duke lexuar. E bëni vetëm për t'u armatosur dhe të gënjeni popullatën tuaj që ata t'ju binden. Gjinish, një koment. Mund të shtoj vetëm një gjë. Në teksti Putinit dhe një fjalë tjetër ishte edhe kjo, mos na dini budallënj që të sulmojmë NATO. Pra, jo sa budallënj, po mos na dini dhe ne budallënj që të jo, jo, i thos sa budallënj jeni. Po, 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 jo mos na dini. Dakor, dakor. Po pra, sa budallënj që mendoni se ne do të sulmojmë NATO. Po pra. Se ne si jemi budallënj ta bëjmë, e kupton? Gjinish, po pra, bravo, po e qartë, qartë, po pra, po saktë. Gjinish analist teksti. Bashkohemi idenë, bashkohemi. Është sinqer këtu? Po më sinqert është. Pra ne nuk kemi plan të bëjmë luftë ataj. Jo, jo, shko, ato janë luftë. Jo, jo, nuk kemi bëjmë luftë me NATO më burr. Edhe një herë, janë luftë proxy. Kjo që po ndodh tani është panoramë e luftës hibride që po zhvillohet ndërmjet Shteteve Bashkuara të Amerikës perëndimi. Duhet të masë rrezikisht gjinish këtë më thuaj. Ja, po këtë do themi, shiko. Gjërat serioze lindën edhe nga veprime budalliqe. Ndodh edhe kështu. Po unë nuk mendoj që jemi në një alarm. Pse po them? Putini tënën e mbaron stërvitjen që kishte planifikuar dhe në vjeshtë ka një stërvitje tjetër më të madhe në Brigjet e Karibeve. Në vjeshtë pritet një. Ndërkohë tani Venezuela apo jo? Ndërkohë po, kjo është po. Në vjeshtë. Ndërkohë tani që po flasim, në Baltik ka filluar një stërvitje tjetër. Nga toka, ajri dhe deti, shumë stërvitje madhe. Dhe deti Baltik është kthyer në një liçent NATO-s, në një farë mënyrë. Apo jo? Se vitin kujt është atje Baltik? NATO-s. NATO-s. Po se Suedia, Finlandia, gjithë vendet e NATO-s. Edhe Kaliningradi është në mes. Çani, unë kam thënë që në fillim të herës kur e kundërshtonit, Putini e ka fituar luftën me Ukrainën. Po si do dalim me, po ka fituar se edhe Krimen po të mbajnë fund fare ka të fituar. Si do dalim me pjesën tjetër? Unë nuk mendoj që një anije, më fal, një ose pesë nëndece mund të kërcënojnë Amerikën.
Jo, e kërcënojnë që çka me të. Po një minutë. E kërcënojnë që çka me të. Po dakord, po dakord, më i lirë, dakord, dakord. Rita mbaroi se kemi kohë, kemi fabulën e tretë. Dakord, ja ta mbaroi un pak. Të lutem. Po pra, po mos. Radio 22 deri 30 prizë sepse na ikën pastaj. Çështja është shumë e thjeshtë, çan. Putini nuk ka flotë fuqi, flota e Rusisë nuk është fuqi globale, siç është flota e, se do flasim, ore po flasim për plasje. Tregoj, po tregoj një shifër tjetër. 1/3 e flotës ruse në detin e zi është shkatruar. Është shkatruar nga forcat ukrainase. Edhe këto janë shkatruar disa anije të tjera. 1/3 me statistika zyrtare. Jo, janë prallë po të. Po mirë, unë ne këto nga pikpamja, nga pikpamja e strategjisë së NATO-s. NATO është kaq e kujdesshme në raport me këtë gjë, sepse se sa ka parë, jo vetëm rritjen e buxheteve që është shumë më lartë se sa iqet, por edhe faktin që ata tashmë kanë krijuar një aleat ruso-kineze dhe jo vetëm këta, një aleancë e cila është e tëra tipike ushtarake. Aq është e vërtetë. Dakord, dakord. Ta mbyll. Aq e vërtetë është kjo gjë sa edhe Kim Jong-un i dërgoi sot raket, raketat dhe avionët e gjeneratës 6 po i përgatisin bashkë. Dakord. Në Kin tani. Dakord. Dhe ke mbi 10.000 kembi 10.000 forca speciale koreane në Rusi. Koreano veriore. Po, koreano veriore në Rusi. Dhe ke 1.000 oficerët nivellit lartë të Ministrisë Mbrojtjes së Kinës në Moskë. Jemi përballë një NATO, kemi ne në NATO, dhe një përpjekje për të krijuar një NATO në anën tjetër. Është një ndryshim global, nuk kemi më në botën e... Po, si ishte kjo pyetja, më? Po, si ishte kjo pyetja, më? Fali se kontra. Edhe njerë dhjerë, ne... Ore, si ishte kjo pyetja? Po, nuk ishte kjo pyetja, se ne... Po, tani, pra, në fund, po, tani, po, në gjitha, pra... Ne nuk pomohem tensionin e lartë që është. Ne po flasim deri ku do shkoj, sa rrezikshme është. Ja, pa ku ma thot çfarë po përgatitet. Atëherë t'jap edhe unë një shifër tani. Meqense u përmend tu rritja ekonomike e Rusisë, nuk është aq e thjeshtë. Sot janë trondit tregjet financiare ruse. E di pse? Sepse pritet një val e re sanksionesh nga Shtetet e Bashkuara dhe rrugës. Ja një minutë. Domethën sanksionet janë ta mbaroj tani. Sanksionet janë dështim më i madh që ka pasur. Po dakord, po dakord, me ty jam, po më dëgjoj pak. Sepse nuk janë një ditë, siç ka ndodhur sot. Si janë një ditë, ka gjithë tregu nazis, asnjë nga ata s'e ka bllokuar. Edhe aleatët e Amerikës. Kjo po është vërtet. Saudia, Pakistani, që sanksionet do të vijnë. Po sanksionet nuk vlen, sanksionet nuk vlen është vërtet. Po mbajeshni mos ti të mbyllësh apo lutem. Nuk thash që sanksionet kanë qenë të suksesshme, po tregoj çka ka ndodhur sot më. Sa e ndjeshme shoqëria ruse, sa ndjeshme janë tregjet financiare ruse. Ma thua jepi. Të po them, nuk po them që u rrëzua. Jepi, jepi. Sot. Gjinish. Ka arritur lajmi në Rusi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po përgatisin një paketë të re sanksioneve që do jenë kryesisht financiare. E di çka ka ndodhur në bankat ruse? Çka ka ndodhur me rublën? Nga 90-120 ka shku 200 rubla këmbimi me dollarin. 200 për herë, ndërkohë që s'janë marrë akoma masat. Ndërkohë që bankat kryesore në Rusi sot tani që po flasim se është sot lajmi. Kanë ndërprer konvertimin e rublës me monedhë huaj, me valutë huaj. Me valutë që mos besohet. Do më dhënë, qështja, sigurisht që ajo nuk është prekë, sepse ka 70% bugjetit Rusia që e merë nga burimet, po në kuptimin e tregjeve financiare nuk vare vëdhëm nga zhvillimet e brëndshme dhe nga GDP-ja, nga burimi GDP-sis. Me gjithë respekt e madhë që kam për ty, e ti di që du fort të skupton asgjë nga ekonomia. Nuk kuptoj asgjë gjë, po kjo është fakte. Ke është krijuar një botë të cilën në kohën e vetë presidenti Nixon ka dashur ta ndalonte. Pikërisht për të arsye vajtin Pekin atëherë, që të ndalonte një koalicion aziatik mes Rusisë, Bashkimit Sovjetik në kohë dhe Kinës. Kjo është e vërtetë. Dhe tani ne kemi një botë e cila është ndarë në dysh, ku ne kemi një aleat, një aleancë të hapur Atlantik, Paqësor dhe Azi, mes këtyre vendeve që janë më të rëndësishme, që janë Kina, Rusia, India, Pakistani, gjithë stanet e tjera duke ardhur deri tek Turqia, që dhe Turqia do të hyjë te BRICS. Po. Dhe sot SBA-t, cilat e kanë shqetësim kryesor paqësorin, se atje është kufiri më i madh me këto dy vend, i kanë ngelur në atë rajon Filipinet, Korea e Jugut dhe Japonia. Dhe ne kemi gështata tregojnë që kemi një botë tashmë të ndarë në këto dy drejtime. Ndërkohë, në dy vite gjysëm, po këtu se kundërshton një rrugë, nuk ka prodhuar rënien e pushtetit, rënia nga pushteti të shumicës së aleatëve të amerikanëve. Në Amerikën Jugore jemi përballë, nëse ne nuk kemi një luftë të re botërore, dhe shpresoj mos e kemi se jemi prindër, ne jemi përballë të një lufte të re të ftohtë.
ku tregjet financiare në europiane dhe amerikane nuk ndikojnë fare në pjesën tjetër. Dhe ana sjelltas është njësoj sikur ne të pretendojmë. Lufta e ftohtë ndërmjet Rusisë vazhdon edhe. Lufta e ftohtë mbaroi. Lufta e ftohtë mbaroi dhe po mos ishte që do ndodhen disa gjëra, do ishin diku tjetër. Ajo gjë që mua më shqetëson për hir të vërtetës është rritja e rolit të Kinës në gjithë të lojën e madhe. Sepse ne po shohim me sy përditë që në gjithë të lojë ne po shohim se këta janë gjithë bashkë. Përfshi këtu m'fale edhe Irani se nuk ta përmenda dhe unë parashikoj që në vitet e ardhshme BRICS-i do bëhet edhe me një ushtri dhe ne do kemi dy NATO. Siç kishim traktatin e Varshavës po ishte në Evropë. Ta them edhe një fjalë të shkëlqyer. Ta them edhe një fjalë të shkëlqyer. Unë dua të them diçka. Të lutem. Kulla i papa logjik. O e mbyll jazaj. Jo, po e mbylli vizë. S'ka gjë. Edhe një herë. Që ne po shkojmë drejt një bote 2-3 polare, kjo nuk diskutohet fare. Iku një, po, se tani jam momente fundit. Po, pa tjetër. Po që Rusia, sepse aty ishe pyetja, Rusia nuk ka asë një fuqi për balet me shtetet e bashkuar të Amerikës. Ka që e vetë mja ushtri, po të them unë, në të gjitha standartet, e vetë mja ushtri, që mund të avërë në resht ushtrinë ruse, e vetë mja forcë ushtarake, e vetëm Amerikanët. Dhe në NATO, vetëm dy ushtri tjera mund për balet me ruse, dhe e ridiku. Turqit dhe Britanikët. Dhe këta, deri diku dhe këta. Nuk ka fuqi tjetër pastaj. Iku, iku. Ilias, mbyllë. Do thosha vetëm digjë. Mbyllë me një fjalë. Këtë aleancën kaj. Nuk e shof kaq të shikoj. Historikisht, Rusia me Kinën, edhe pse duken bashkë herë pas here, nuk është se ka pasur ndonjë... Ka dhe rivalitet pa parë. Ka rivalitet në kuptimin, ka dhe ato zonat e tyre të ideologjit ndryshme e tjere. Plus që aleati ekonomik dhe financiar kryesor i Kinës është perëndimi. Shëba, bashkë me Europë. Bashkë me Europë. Atja ka konsumatorë. Deri këtu e okej. Kështu që në këto kuptim, Kina se është interesuar. Kina nuk është interesuar. Kina po gjenë rrugë trektare të reja me perëndimi. Nuk është interesuar për këtë lëgërë. Por sigurisht, që fëse rezikohet, pa tjetër që ajo... Koncepti e hegemonisë kineze është trektia. Nuk është forca ushtarake. BRICS ju bët 20 shtete, dhe vitin që vjen do futet dhe Serbia dhe Turqia. Po pa tjetër, më ndje, pa tjetër. Oj, lirë, të ludem. BRICS i tani të ludem, të ludem. BRICS i ka rëndësi vetëm Kina financiarisht e BRICS, drejt me thënë. Kina ka një GDP të 18 trilion, vetëm. Ata të tjerët... Se India s'ka. Si? India s'ka, si. Dakor, sa e ka GDP? Brazili s'ka. Rusia e ka GDP 1.7 trilion. Më të madhe e ka Italia, drejt me thënë, se sa Rusia GDP. Ej, një sekund. Në kupton të një kështë që... Kjo është një prallë që vëzhdojnë të rëllë. Si se është prallë, po është prallë. Një sekund, stop. Që Italia e ka GDP në të lartë e Rusia, më. Shiko, nuk e di që konsulton, po shiko që ka ndodhë në... O zëtri, po më bëjt bas publik, më konsulto këtë dua, që Italia e ka GDP në të lartë e Rusia. Po jo, më... Si jo, konsulto institucion financiar të Ora është në këto momente 22:14 minuta, bëjmë xhiron Dorelan Ledion. Kemi lajm bim nga Dorelani miq. Giganti Dorelan, një supermarkë italiane niveleve të papara. Por gjithë ata që duan dyshek, jastik, krevat, çarçaf, por shtëpi dhe hotele. Blini miq nga markat e mira që merrni funksionin dhe zgjedhni po nevojën dëshirën tuaj. Shkoni provoni urgjent dyshekët dhe krevatet tek Dorelan miq. Vetëm aty e kuptoni rëndësinë e cilësisë italiane dhe perfeksionin në çdo detaj. Shumë njerëz e vlefsojnë cilësinë e gjumit. Do të thonë qafa, do të thonë kurizi, u ngrieni keq. Oh, keni kështu gjëra. Harroni që në fakt është dyshe, i ja vini arsye të tjera. Ndaj urgjente Dorelan. Ata kanë menduar që dysheku juaj ju relaksoj totalisht dhe ne kishë dollë dhimbje. Super mundësi pra të Dorelan, miqë. Dhe në datën 23 qershor. Zbritje dhe në 50% për gjitha produktet, si shtash, më lartë. Mos haroni, dhe në 23 qershor. Dorelanin ku ta gjeni, po shfarë e thjeshtë, të rrugë e Gavajës për Balë Deli Orgjit, ose në qendrën tregtare Prestige Home, në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 12, Dorelan, dormire bene, vivere meglio. Dhe me një ndryshim, muziket vogël, DJ Red, dua të kujtojmë se në këtë studio, a dini kush është kafja më inë e momentit në Shqipëri miq? E a shikoni, vetëm Bourbon, nga Napoli. Sigurisht Bourbon është kafja që po bën nami në të gjitha barët e restorante të Shqipëri, restorantet e Shqipërisë, kafja me mirë napolitane, thjesht. Bourbon
ka hedhur në treg linjën më të re të kafes kokor për bare dhe restorante, vlerësuar në vitin 2023 nga Institutin Internacional i Shijes Bruxelles Mi. Cilën nga konsumatori italian si kafe me cilësi më të mirë në tregun evropian. Bourbon ka një mision të thjeshtë miq. Dhuron çdo ditë emocion magjik në çdo filxhan kafe. Kontaktoni urgjent në rrjetet sociale Instagram, Facebook, si dhe në WhatsApp. Në numrin e telefonit 06720 888 22. Bravo kafe Bourbon. Ledio, dhe para se të bëjmë ndoshta pauzën e dytë, dhe 22:17 ora. Apo jo, do bëjmë 22:30, jo, më mirë, po. Bëjmë një giro plak te projekti Oxa. Pa par Fatmiri, o bon perla, shife. Është rezidenca Oxa miq. Atje bëri me shtëpi për vetëm 50.000 euro. Një projekt i vendosur në zonën e freskut. Dhe kujdes, ndërtimi është vetëm me 3 kate. Raporti më i mirë cilësi çmim që do të gjeni në treg. Për gjithë ju miq të zonës lirë, kontaktoni tani në numrin 068 40 49 444. Dhe për të përfituar këtë super ofertë. Oxa, projekti papar. Te freski. Je i papar Fatmir. Dhe në këto 13 minutat e fundit, na ka mbetur kjo pyetje.